A pse më thua qofte në takim? Ty unë këtu të duken qofte? Qofte e se i foli femrat. Ore zotri, unë ty këtu në emision të jam të qofte? Po ti përregoj se si qofte unë të femrat, mos u qote mesh. Ore fare s'ke pun ti më të thua shmo në takim ato? Me të që unë ta ule dhe ato që kjetu më gëtë. Nuk ka pas interes se kuna e ka pas interes për mendi njërës tjerë. Ore ma pse më përmënde mua? Me të që unë ta ule dhe ato që kjetu më gëtë.